Oj, është vërtet po. Kështu. Ajo që e kam aty te klipi komandant, është emblema e babës sim. Ah, që e kam bajt... Po, e kam hjek prej kapeles vjetër dhe kam vendosat. Kjo e shton edhe më shumë rëndësinë dhe atë ndjenjë... Po e përmend i kështu për herë të parë, me që s'kam dashtë me cik, unë s'kam dashtë asë njerë mutir në vlerat e prindit tem, në vlerat e familjarëve të mi, po në vlerat e kombit tem, në vlerat që na i përfatsojme dhe jam shumë krenare që jetoj në një kohë ku fëmijë vetëm mund që të tregoj kështu lirshëm historinë. Ndjenja, cilë është ndjenja, për me vendos një simbol të shajt, fillimisht, ushtrisë lindore të Kosovës, me pas një simbol që e kam bajtur në krah baboj juaj, tash dëshmor. Fillimisht ishte ideja si të vishem, se na gjithmonë kemi këto të lashe, si të vishem e si dukemi, diçka që mund të jetë më përshtatshme për këngën, edhe kisha dëshirë me pas një detaj që e identifikon të ushtrinë qirimtare të Kosovës, më ndaj më shkoj mendja edhe, në fakti kishë kur kam heqë prej asoj kapeles, si ku edhe doja me heqë, edhe s'doja me heqë, po vendosa, thash, kjo është më e mira prapë. Po të rëndë shumë mirë, alisht embleme e babës tanë në kapinë. Falimderit shumë, falimderit shumë. Por kjo embleme... Mjekosisht kisha pas shumë në dëshirë me falenderu dhe autorin e kongës Avni Qaili, i cili ka bot dyja kongët, të konga dy tani sa po është publikuar, unë s'kom arritas me po. Besoj që shikuset dhe adhurus të uaj tash këto momente vetë që janë duke publikuar. Unë besoj që po, sepse është prit ko gjatë kjo, unë edhe kam paralajmëru që është edhe mbram, që sot do tjetë një bomë, po them kështu e dytë, se me që kisha gjitha ato mesaje kërcënuse dhe shumë fyse, u detyrova me e thonë një bombë, ma dje shkryta bombë për shkje, po më korrigjunë, më thanë që duhet me heqë se mujnë me të mbyllë Facebook-un edhe Instagramin, edhe ko gjashë më pritova me heqë, po e bonat servisë.